Balkan Food for You. Balkan Food for You, firma me njohur shqiptare, e cila bën eksportin e produkteve vendore shqiptare në Gjermani. Tek ne gjenden vetëm produktet vendore shqiptare. Balkan Food for You me pronar Bajram Aslanaj në Ebhausen, Gjermani. Promo Plus. Dhe dritare PVC me kualitet të lartë, të cilat ndalojnë zhurmën dhe ruajnë temperaturën konstante, hapja dhe mbyllja në mënyrë perfekte. Roleta të aluminit me ngjyra të ndryshme, të cilat mund të hapen dhe të mbyllen me një pull të vetme dhe madje pa zhurmë. Qami cili të ngrohë shtëpinë dhe nuk le të ftohtin të depërtojnë në ambientin tuaj. Ne prodhojmë ngrohtësi. Promo Plus. Shirizin, 68 në tëre, një fmi i këto. Gjithmonë, 23 vjetë dhe kjo reka banda. Kjo gjamia ka rapur. Po, gjamia këto është diku 1 metrë atë ku të torka. Kjo të pjenë, a gjithë pjesa qeter ma shumë. Shpia se në prisha? Nuk e prish shpia, jo, asho ka pjenë. Këtë të në tëronë gjenet. A jem gati me dalë Prizren? Afer e kemë. Për ti orë qëtë Prizren. A kohë, bravo. A për tani më safir? Ajde për safir. A, mirë se gjithë. Kese orë, kese orë. Bura marësorë, bujorë. Ajde se pa perisha, he, me se t'ka përësorë. Ajde bërë. Ajde bërë. Ajde i smoni. Ajde i smoni. Ajde i smoni. A mundoni. A që këtë ka forë zotit tira? Po, fërshka me bota. Që këtë ka forë zotit? E, hu i shkonë nga shpirë, si pëthojit. A pua? Po valoj. Bravo, bravo. A, dhe më një mirë. Thank you.
Shikuesit në rumë, përshëndetje nga malësia e sharrit, buz apo mbi të tovë në fshatin Gjermë, në odën e Hajri Ismanit, me dashamirë dhe shokë të tipë që t'i kaftu sante t'jenë prezent në emisionin tonë. Pra edhe televizioni Festina me kamerat e veta po i fokuson, po mundohemi t'i fokusojmë shumë trevat shqiptare, emisionin tonë vlerat e folklorit, me traditat, zakonet dhe vlerat i cili i fshat sët do t'i prezentan Hajri Ismani. Mirë se ju gjetëm, konokun e ju. Mirë se erdhët, Gjamal Berisha. Faleminderit për pritje. Vole ju në Dardan, edhe ma i përkosim Dardanit, pa, pak pan qosh jemi të. A ne, jemi... Ju përgëzoj, ju falenare shumë, ju dëshëve shtënët, dhe më të tje punë, të rëndësishme se përbohë një punë komtare, që është punë e marë dhe shumë, i palosëm je. Faleminderit me juve. Dhe tani muhabet më jetë kohë që të thonë. E, kështu. Vetëm pak. Jetë është si një liber. Disa njerëz janë aty sa për një faqe, disa të tjerë janë sa për një kapitull, por të tjerët janë për gjithë jetën. Historia ju, tradita ju, bujaria ju, është një histori në vete, që një emision pak është për ta përtheku në atë kuptimin një përqindje, se jo kret, po s'po ku në sonte dhe të bisedojna me musafir cilë t'i kjeftu sonte, apo në e prezenton? Po që ishjo, te. Hajde prezenton e i musafir. A, më këtu kom Zëri Jakupi, shokur e shkollës nga Fëminia, me një punë normalista deri në pension së bashku. Kemi po gjana të mira të mëshme, jemi konë të dytë sakrificë për thyrit dhe shumë hakullave në fshatit tërë për ta përparu ma atë për kulturën e edukatën e edhe për të mjekë gjitha do këtë zakonet e mire që i ka posë dhe ka në unë i jonë, e kemi qumë me zartë unë e dhe. Pas e shme diju, pedagogu, në nërshëm, shoku imi, ka qenë bashkëpunëtori i jonë, kolegë, dhe ka marë pjesë në shumë mabete të odave, të murave, të lojnave, të dartë për e tjera. Një dashamiri traditës i kulturës, shumë, shumë, shumë. Njashtu është edhe Ilas Baftjoli, dëshamirë shumë i malë i traditës që kontribuon i kajta i tresot. Ajo është nga në proshteni, përndryshe tash është pension, ajo ka studiu shkencët politike në Zagreb, ka të diplomu vite shtavër, dikur shtavër të... Nëntër. Nëntër, da. Bravo. Dhe, pas e është vlojë i bërti, Tahiri. A, që mdel për para si presh ka i herë. A pua? Po, po, po. Êshtë Qerini, edhe kjo është artisti i Joni. Qerini? Dasha mire shumë i ma. Kush? Bislimi. Dash, këtë ka Gjone Oqe, ajo është Muzafer Saiti, shifë me e më ndryshe, dashmiri është Gjoli i Muzaferi, të e familje. Saiti Raj, nërsa Gjemoli edhe Besartë janë një për i këton kongëtarët apo zonësit e mitë, apo Jagarov i prezentove Lovi i vogël maj mirë deshta me të vetë, deshta me të vetë familja jote sa vlazën jeni, sa fëmi kije sa jeni familjes t'ju. Ne jemi 4 vlazër dhe 2 motra. Gjithë set numërojmë tash për 110 atarë, se unë e kom 7 fëmijë, të gjithë kanë ka 3-4 fëmijë,
Pe prim vet ju, 120. Pa, vlavi ko 6.000, vlavi ko 21 uvi ko 1.000 metra. Zëtë i rujtë. Pa njërë. Sa është nërësia mbi detare që tu ku jemi? Mi bime, e të rështë. Në në qënë të dhej. Në vëllaj, mu mu ka ndërë, sa unë të si edhe të mi. Eh, jo, një është po është shumë bretë. Tash, për hirë të realitetit, në pomjet i fokusum, kamermonat vazhdimi në imi kanë fokusu pomjet e këti fshati për në shumë. Fshati gërmë. Gjerë, më falë. Në, i themi, me gjë gjerë. A në realitet, në dokumentacion këtë këto, administratë këtë, me gjë është. Gjerë, a ne e flasim me gjë gjerë. Po gjerë, për pak gjerë. Gjë gjë, atë i e kemi dalimi. Qëfar kuptimi ko mësus? Këtë është flitet se një dhënë të shumë shpejt, ma të regoj, djali bilet, në Vatikanjë në zbulu do dokumenta, se në këtë pjesë, në Skënderbeu, në të kohë ka kaluë, edhe andi, në të njënë nënë krajisht, i themi në një vend krajisht, krah, kënartë balshët, balshët të ndëj, Skënderbeu këndëj, bilet në kemi një vend atje i themi Buxhak. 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 Fjalla bu, nështë ka në rrasit gjithë, rëpesi shdi ka, gjibon e bre, e derdha bu, që ka derdhe? Gjak. A kuptojsh, sa është derdhë gjakave? Buxhak. Buxhak, baljash një burim atë, a i veni që hëtë Buxhak. Dhe më thënë, analiza e fjallës, Buxhak, dhe më thënë se e vërtetonë atë se me të vërtet edhe ka ndodhë lufta, ka ndodhë në të. Në kone e Skënderbeu, tash, qa ka se dhe i por, në basë të kësaj, edhe pas e ka vazhduar jeta, këto. Po Gjerm, që shmet, që farë kuptimi dhe... Po emri Gjerm, si ka met? Tash, mendohet se ki reliefi fshatit tonë, në shqitil, po, po. Që i ngjanë vendit vatrës kënde zjarë. Kënde zjarë. Po, që ajo ka digur. Njëtën i ka vendë kështu, po? Edhe ndezën varë. Ta është gjerë, se më përpara nuk ka pas, unë e kam bëri, kush ka pas tim ma aldi kush, e ka që një fëmi shko merje, do zjarë të ndezi. Se ka nëru i zjarë. A ashtu, e kanë mru me hi, edhe ka vazhdu nesër zjarë. Gjerë mëngjes. Gjerë mëngjes. Gjerë mëngjes. Gjerë mëngjes. Kam e të mëna është rëzjavi. A mërë me dojnë që i pari, kur kanë orë këtu po vakilë, s'kanë po shpia i që nështë, ku jenë qëndru kështu në fush, jenë fush në pyllë. Dhe shumë me rezorte. Dhe shumë me zja. Se më në këmë bërë, s'kishe nuk ishte zja. As fitil, as që bërit, as nuk ishe. Kush ka tim? Bravo, është një miru të toponime ka dhe qysh dhe qëfar këtimi ka. Ka dhe një gjatë është në Shqipëri, ka pa një jukë atje një fshat gjerë, pa ë gjerë. Po, një fshat ishte. Një po dalën mënyra për shka atje, për shka këtu. Fshat në jukë Shqipëris ishte, ku pa televizor. Gjerë, edhe të ju. Gjerë. Flitët në basë të dhanave të plerëve këtërë, se fshat e juhën ka tjenë ortodoksë. Kanë tjenë. Historikisht herët. Pasi Bizantinë e kasurë. Ashtu, pasaj marrë në Turqis, ata shpërngullën, në shumë fshatrat të tovës, kje pri ka dhe Macedonë, që me pejt ka rrasë e plëtë. Pri ka e të pri gjerë me ja. A kuptësh, është Macedonë. E se e në asimilu ata, a kuptësh, e në asimilu për shkak të fesë, edhe nga kështu ka vazhduve jo. Une edhe në fillim, më abitit, kur kemi ardhen, une thash për veti, se këtë kërë rukë që ka e bënëm nga të tova dheri këtu, unë për veti, jo që u musha me një histori, po më shkojme një atë një histori se ljubë na që i keni post edhe jo të partë, që në këto kushte ku kanë jetu këtu, sa do këtë kanë rrujë gjenezën shqiptare. Tregona një pak tash për këtë fshatë ma herët sa shpi ka post, për burat këti fshati të hershëm, për hodat. Të shife, një plak
Ndek mu atë, ajo osman që i thoshin, ai të regonte, ne kemi qenë fëmijë vogël atëherë ishim, ishim në Lak, ai të regonte se e kam vrinë katundin 40 shpi. 40 shpi? Po, ai. E tash arritëm na, ndër 2000-ën, 2000 ishim në luftës, arritëm të 145 shpi, fshati. Pas luftës shpërngulje, dhe kënë betë tash pak, që është të dhejtë, të dhejtë, të dhejtë, sa janë tash. Në fshat. Qështë është villu jeta në atë kohë? Jeta, shve, jeta... Dalë me pas të avë të jetës. Si qdo katun, pra edhe të ju edhe këto, me buqësi bletëtori. A më si qdo katun, po kë vend specifik? Bë, vend të shve, këto më është mëllësi krejt, si themi ne me shpejin krejt, me krah krejt. Ndëshëm prej fshatërve po logu të shemull. Me kere, me kuaj, me... Ne gjithë krejt në shpejnë. Në shpejnë. Krejt në shpejnë. Po është karakteristike ka qenë të na, shpija që ndërtu në po. Aj që të ndërtu shtëpi. Këtë gjithë drujt që duhen për shpija pishin katundi. Muhala, katundi, burat, krejt që këshin në malë. Minimu. E pishin krejt drujt e pishin ati drujt. Drunë të shtëpisë, këtë ja binin ati. Ti indimoni, në më dhe kishte shumë një mardhënje të mirë. Mjet transporti? Me krah, krej. Me kuaj? Me kuaj, krej fëmë zhak, ose dimën për shumë në përbordi, krej fëmë zhak i krej fëmë. Po, kështenja, demet, i krej fëmë. Të kështenja, po. Në krah. Në mresë një zërbura, prej poshtë, dhe krej demet, 5 mojët i zërë, të shpia, I zotë i shpijës bërë të veç gushtë, po. Maskice, dhe tjerët të bërë katuni. Po, mirë po tjerët gjauna që duhet me pasi ju pite të ove gjithë moni këni bajt? Me kallë, me majkallë, me kohaj, me senë, kështu lëvizin i këni pasi. Na bile dhe me ta hirë, të erdo me sidumë, dhe moni ju tjerët mjetë i këni pasi me ndërtu këtu. Këtu, këtu, po, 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 këtë me... Mirë po qeremidët... E, qeremidët i këni bajt me kohaj. Me kohaj, pi? Me kohaj. Po, regullisht piporoj i këni bajt. Po në regullë, po në rafshë. Po është, po, po ma, se rruga ka qenë me mirë edhe ma afer në vindës e sa me qytetit. Gjithë mund me porojnë të mirë. Mas jemë të kushtet e jetës edhe pozita geografike tim në temën, ju një afer kënina, sa një afer me apuj, me prizeren? Afer jemi, afer jemi, sa? Kemi bjeshka, po se di sa shumë i kohë, në tre orë, katër, ndështë në dollim, mush një kohë, ndëj. Sa keni bo në kom, sa kanë bo në kom për shemë që kanë shku në kom? Kanë bo të rektia, po, për prezident, me dragash. Për prezident e ka qenë qendër të rektore gjithë mund të rektia për prezident e kom. Ka edhe shkodër, të nëja. Po, a? Po edhe shkodër. Unë e kom një vest shumë qërdit që nëse këtë kotë, në shpak, a gjali një gjoni, një familje së thonë, më thonë të për babën plak të ati. Shka theke? Një meseli, meseli. O, meseli, po. E berë rrugër kënë kam me shku me blirë një kallë në pukë. I kanë thonë në pukë, ka një kallë për ti ka pasurë shokë. Po, po. E shkallë kja gjerë, e merë kallën. Ka vjenë këndaj, që i rara të tullë, të se edhe ajo këtë bje shkullë. Li lavërtarë për lavërën. Ti ndale përshkoj, por a marë, marë përç. Një qik i ka kre Kijet, në themi, Mozart. Po, po, që, kjo lëraj? Kjo beqarë. Po. Biset, të bo ma abet, i thët, qka ki këtë fët qik? A ma e për mërë, i bishkull. Po. Që i thëmë me të rëmë të të tofur, asë kur, asë qep kur, asë këtë. Në sharë, pa të i, a beson burit, a burit po, po, zitja e bur, pa aj provokë, dhe qka u po e bojë. Një pa aj mund nuk e qërë ma të qëtë, plakës, nuk shënë qëmi hiqë, dhe që i kërpo, marë e gojtë nëmë, edhe vetë, i hyrë në kërë, jepë. E mërë nusë, në? E ka mërë, nëna plakë, e ti. Prej puke. Më mërë sa kërë hesë rrugën të vlasit e vetë.
E me këto trenat në ato na keni pas miqësi me Opoj? Me Opoj ka pas Olovjani. Po Olovjani nuk është, Opoja mas. Pa dash, dash se ko, dash se ko. Opoja është se ka ine. Po, po, ti, ti. Tash, shtu të mërë në vetë. Në vejtë që po, në vejtë ko, vejtësa. Disa, martesa. Ato këtu, jo këtu atje. Ato këtu. Ato kanë martu këtu në Olovjan edhe Urviç për shkak të gjuhës. Tërbesh, ofer. Normal, normal. Vë të mardhonje po, këne janë, janë, këne janë po. Tëne, ju këne, ju si pas fjallëve që po thune, të mund këtu ka qenë edhe një, që ku një rrugë, rrugë, rrugë ka qenë. Në kone ndryshme ka shërgjë. Veqenisht në vitet e 50-ta, mbas luftës ditë, mbas luftës ditë, kënaqë shumë për Prizreni, për dritë. Në morë këtë dritë? Po, po, po. Për e këtonë në Shpejnë e kënë quen në Prizreni. Në qytetë, apo fshatë atë e kënë quen, në fjallën me atë kuptojshë. Edhe bile të regonë të një plakë në poroj, kër të delim më njësë, mes të fshatë të një katonë, kër të dalim, si më konë trek. Apo, a? Trek. Sa to prijatë e kënë prunë, tesha, tesha, në tafa, këshu, me nëru mojë, edhe e kënë nëru me drithë. Me drithë. Edhe në Shpejnë, edhe kënë shkuve, në Shpejnë. Prej, poroj, këndej rruga këtë qitë, për gjerëm edhe kënë shkuve Prizrenë. E, pozita geografike, ju ka bo tjeni këtu ma ofërë, se tjertë. Dalë me pak te, pleshtë të udat e fshatit ju. Po shefe, odat si gjithkund të shqiptarët, se ne nuk kemi pas institucione. Qëto oda i kemi pas institucione? Qëto jenë ba... A keni gjitha... pas oda, qëto i po, po, regullisht, regullisht. Keni pas në jodë matë njafshme, matë... Pa jo, shefe, ne të caktume nuk e kemi pas se... si ti ju përshemo atje, por... e kemi pëson të, do të më lidhemi te... hajri. Nëse pra më një natë tjetër të me dhe ju, a kështu i kemi pas? Nuk kemi pas apostrafat caktume, të përpesh. Jo caktume, vetëm një gjo. Oda, s'pa thëmë ma dalume, po oda që në konë, dikush e konë, për shamull, ka pas i darën ma të madhe. Sigurisht, sigurisht, sigurisht. Rukëtarës, se kjo rrugë, ka s'jel njerëz vakte ma zvakti. Kështë të rrë, oda sajbi, i thoshtë, po, a konë shpiton, po, për për një. Se e kanë pas i darën më pjesë. Edhe me duqonë e ka vajaka i këshit. Në Bulgarije. Edhe me gjonë, 600 të fare. Në hule sa e bi kush ka këllëtu, ka orë të ne dheri në kohën me babës të. E të ka mu i janë. Pa të rëduft me arahatu edhe edhe me kuaj që e nënë me rëhatë. Me tërgjie, me zahire, me të zore kretin e me bukë, që ose ka rashi, me alohë peshët e me i thove, e me qurë si duhet prapë. Dojnë me pak këte jeta, bile, jemi këtu njetë, kur nëfë. Bile kur vend të ndonjë misafir, po, i fshatrave qera, me nëse se përishin më halë ajo fshati, mlidhen, minje herë ati u mlidhëshin, kej? Po, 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 Dalë me pak te jeta, thamë, e ju i këtu, po edhe te gurbetit e pipshatit ju, me zanate, pikajt, keni pos gurbet qi shumë? Shumë, shumë. Sheve, në 50-60-at, fillon me Beogradit, me gurbeti, kryesisht, e fshatit ju në kemi jetu me buqësi blekturisht që tash, me kumpira, patate, me molla, perime, me ato kemi jetu. Aqë sa, pre fshatit tonë, kumpirat i qëshin shkupi shqitëshin. Kua? Edhe ate me qiragji. Me qiragji. Me kuaj, kishen të toftë. Rabagji. Rabagji, ha, shumë. Di garkojnë, di qënë një shqitëshin një shkup. Pre këto në shkup i qëshin. Molla, gjithashton, pem, tjera, sen. Edhe me blektori.
nuk ishte shpi I shemull që nuk e ka qumshtin e vetë. Lo, dhen, dikush që s'kishte mundësi të runë, dhi. Gjithë dhi, kryesore, ashto kryesore, e kishte qumshtin në shpi. Dalme pak të specifika, po para se me dalë të specifikat, pak të pozita juj, këni pos mulli këtu, po. Kanë blu mullet në atë kuptimin e hershëm, në kuptimin për jetë. Ne kemi pas mullinin deri në 68, 1968 në kemi pas, I fundit që e murë lumi edhe ma nuk ndërtohën. Që shkenë që ato tragedit I quja? Po. Natyrore. Natyrore, lumi. Lumi. Tise herë, ka marë kënë ndërtohë e fundit. Vërshime. 68-ën e fundit edhe vërshimi I madh. Vërshimi I madh nuk mund të përshkruhet, Ja nuk kur vente vërshimi për bjeshkën alt, nuk vente ujë. Oh. Bal të ecë lumi. Bal. Si në lloj vulkani, ja. Si vulkan, ashtu. Sa është ndalësia nalt në sharr atje? Ne shihemi më ja më lart, më e vërçek I qetemi. Ne është 2400 metra. 2400. Po, më. Tash, pozita ujit që ka dalë prej atyt, ashtu? Ashtu, jo, bjeshka është ashtu, që lukë kështu pjesë. Po, pjerë. Edhe bresh një një trauma që edhe mi një herë grumbullot këtu. Edhe ma, si për gjatë për para. Në tregoj të ahire, po më pak që edhe gjysa fshatit, po, ka një metrë. Po, ka me së leviz. Ka leviz to ka? Po, po ka leviz. Ajo mahala që është tani, ka po. Rumi shumë I në shpëngull, që edhe unë shtëpinë atje, këm pasë këm dalë në qytetë. Karshit to ka? Veç fle. Se lumi hanë poshtë, dhe to ka rëshqetë, normal. Dalve ta shte, jo veprimtaria, po me atë që keni morë me dhane, me dele, me, e keni specifik pak, kur vjen koha me I qithë. Pa sheve, ajo ishe si tradit, pak, si tradit ishte, tregona pak. Se tash kemi pas shumë dhen, edhe kur të qethen, veçërnisht të qethën 7 orë. Aha. Shtatorë dhe qethen, jo, pranverë, po më pranverë njerë dhe pasaj shtatorë. Ajo u bante në bjeshka ju bante, po. Edhe sigurisht u bante si një manifestim. Manifestim ashtu, me ushqimi me kejtë në ullë edhe thirnin, shuqnin, akaban, miqësin që kishin po, kretë, të ishin, po, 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 edhe kangretarë të ishin. Sa dit ka zgjata e ceremoni? Ajo një dit që ishtë. Një dit, a? Si një dit di I lajshin dhe një ditën e parë dhe ditën e dit I qethshin. Mirë, me leshin e dhenë vetoni qka këni bo ju? E dërzoshin. E dërzoshin. Se atëherë ishte fabrike të tekstilit, të teksi që ishte me jemën, edhe grumbullonte. E të shka, të se me askush. Pa, po ma herë qka kanë bo, kanë punu e... Vetë kanë punu vetë. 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 Dë gjitha, unë e si fmi I vegjer, kënë pas 5-6 vjetë, I kisha pandullët për I leshi, kështë. Leshta. Leshta, ashtu. Pa, më kujtohet se sot, më vishin tronda gjithë ditë një ngresha kështu I mbajsha, a kumëto? Se tronda ishin ata. Kërë po eshi kashtajki? Po dhe po kashtajki, ha. E në vek, kite tjershin leshin vet. Vet. Bëshin kashtajki, thimin e... A ko, alo që I punojnë atë zemë këtu jo. Bile dhe vek, asen I kënë humë, ma kre. Kushë konë me njoftën për këtë punë që kanë punu, vaj? Ajde. Të gjitha... Kreti kënë punu, kreti. Të gjitha? Kreti, nëmë. Asë një donë, nuk o që s'ka bo me një mubi, 4-5-10 asë futa qedi për... Futa që... Që lyma e kësosana I këni punu kreti. Që lyma. Ma, gjithë vitëm në asë. A I këni maru e pelikurës o pingat këto, a pongat që ka thonë? Po, pelikurë. Në mos këni pas nevoj me rënë të tu me blirë kur gjallë. Ishte problem, ishte problem gjatë verës me to. A po, a? Po, rëshqitëshin në mu, unë bëjtëshe. Po, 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 rëshqitëshin në cerveni shpakë të mu. Parës që u tha se u kërucek, parës kërë u cek se qeremidet me qka jam... Po, po, po. Po, s'ka pas nevoj, unë e kom brejtë të dhe njëshim këtu, kur kom ardhë, në qërë, kom pas shpi me rrasë. Me rrasë, e kemi pas. Rrasë, s'ka pas nevoj, s'ka pas nevoj, ato që s'ka pas mundësi, zjeri rrasë, këtësh, që kënë qenë ma dobet se në fëqipullëtore. Po, dojerë kanë qenë njënë, s'ka pas qërëmi dhe heqë. I kënë mëllu me kashë. Me kashë, ta. Po, me kashë teknikë. Me firja, ka bova kini mëllu. Jo, me kashë teknikë, të ne ma shumë.
Ka shte e ka. Ama se me rasa. Na shkoj biseda edhe shumë pak pi prekmi temat, a beshe? Sa historiko, si cili vend. Da një pak të tradita të darsmat. Qësh jenë bo darsmat atë kohë të ju mërë burë? Të ne darsmat... A kanë gatu, a kanë dhe bukëpura, a qësh? Jo, jo, farë... Kishtë atë herë bukëpura, jo gatu, shpej normal. Ma gjatorë. Po, ma gjatorë, po. Të ne ishe si tradit, ditën e djelë, një avë para se merët nusja. Po. Qërë o dritë. Qërë o dritë. A, ashtu, ka qenë një farë ndime, madha jo. Aj që bandasëm. Siguruaj jo bukën, edhe krejt gratë, jo vetëm të mahalë, si madhë, fshatik. Ka një të mësejin, dhe njëherë ma parë, ka një shosh, me drith, me kolumboq, me elë, me... Ase gjona dja qoje. Me ndimu. Po, e qoje. E u grumbullonte, në mbramje, dhe e marën atë drithin, dhe nga kojnë kuajt, ti kuajt tre, sa të bëhen, e qoshin në mullin. Me blu. Po, di bluje, edhe... Pra t'i avdit, dhe më thënë e ka bukën gatshme, kupton? E, mbreda sa javës, dheri ditën e djelë të vejnë të marrë nusën, akrabaja, mahala, ato gratë rinin ati vajzat, veçenrisht. Një avdit, atëheri. Dheri sa, ditën e premte, i qonin petë, ka të nuk këtë ashtu, teshat, i qonin, të nusja, qëtë unë në vinin lodrat, po, gjithë ditën për mëngjesi, shtunën, djelën, shtunën mbramje u grishte katundi, këtë katundi grishte, shkën darë, kuptate, që është në bakshishi, ditën e danë darë. Edhe ditën... Shka kanë që u bakshishe, bre? Pare që është. Pare, pa. Që është që është në pare, dajde? Për marë si sot, për shemull... Ja, ja, një... njëra që është kanë dërzu pare, dajde? Një një i pare, ma bosh që ishte, di, më pari kënvu në një, si vishim, në një shko, po më vonë më dej, më vonë e lanë, një një qishtë. Një, fillim, fillim, që shkopëm të ratit të hershme. Një fillim, shko, po, bilje, no. Aj. Dorës më të matë njëra. Je, je, pare që shë ndërzuhe, pare që shë ndërzuhe, bakshish i qysh. Me krone, krone, një shko, erdhenshta, po, me gjisë, po, sa ka, 50 edhe 50 jode, ketë edhe kronja, aj... Shko? Pak ma plaki që është. Shtogën e ka me. Po, shtogën. E mandroni shto, ajo ketë djega, djega, ja dorëzon, mirë se orti, edhe vazhë. Nëse... Në mund, si cili sa pare ka pas, ju i kini shtijen atë shtogën kështu, edhe shtogën kështu e kini mojt, a i ka prije qaj me... Me djega, shtogën, me djega. Po, dhe. I qosh mi degët për gjithë, i vishë të aporë, tak, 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 edhe, i jakë mi dorë. Për shamën, dhe i so kanë mujtë mi vodi kujna si një shumë? Tash... Me logaritash, së për me herë. Para, po, ishë një ndime madhe. Ishë ndime madhe? Ishë ndime madhe ishte, me të vërtetë. A keni që desh, bëshesh, dhe dhe? Ato veqen ishte sinet në bënin, bënin sinet. Po? Atëherë qoshin dash. Po, edhe dorës për një dhe. Dhe qëra jo, me nëse kësho jo. Dhe gjallarët, po, qonin dash. Bakshishin, gjallarët të kënë qonin një për dash. Po, dhe dash. Edhe dashin. Në dash ka kanë bërë, të brinat. E, këtë pare kënë mu. Pare kënë mu, shë kënë li me pare. Jo, të me brinat, po edhe ma, ka shpej në një penja, ashtu në pare ishin me pare, e zbukuru ishin, po, me lune. E dy molla, a janë? Po, Haa, kem shka të plasë me shumë bre, po shumë... E ma vonë, ma vonë në gjithë, të i lanë ato, edhe sot jaku jemi. Letërë në qatë, në qatë... Të më ma... Ta të është me të rrimë pak ma mirë. Ti kujtojmë ato pak. Po, qatë të kujtojna, që të zbet jena sa dusht ashtë. Edhe nusën e mërë një mekallë. Bravo, hajde. Mekallë, ditën e djelë. Po. Mekallë, po, se ne jemi 3-4 muhalë jemi. Njënë mahala i ka reka që jepë të me, edhe tre mahala janë këndik. Këto tre mahala që janë më njënë, ne imi një mahala tjetër. Po, dash për janë di, dash për këndik. Dhe e kaloj e kretë katundin. Rrugve. U këmë më këmë. U këmë më këmë. Menusën. Menusën, po. Pa kemi një vend ka kuadrat ku dhe dalen. Mirë ju martonin me zveti këtë po. Po, po se tash... Katërfise. Nuk katërfise, normal.
nuk kemi... A ka qenë vështirësi që tu desh në mulirë? Po, shumë. Ka shtë vështirësi më martu? Po, kjo... A duft pare, shumë. Pare, me vjetë të lipisht një vajzë, diku u shemë, pëndodhë të e lipnin di vetë, tre vetë. A po, a... Po, të se... Që ki ka tonë, dhe nuk ishte... Jo, jo... E si u hapë rruga, pastaj. Mas del re, të shkemi plët pjasht. Jo, re atje, re. Të kemi pjasht plët. Të ju të herë thoi në konë problem, jo problem, po konë vështirë. Vështirë shumë. Me martuë djallin, për nusëm, jo, dukat keni nëzirë shumë, apo? Po dukat në të konë më para, shive ishte se nuk ishte nga një lirë. Nga një lirë, apo? Një lirë. Në mësë një, që një lirë. Tësh, edhe një... Një halë, një halë ka, një halë që ajo, nuk ishtë. Ma vonë, pas taj fillon me gurbetin, pare dhe të bëshin shumë. A po, a? Po. Ma në fillim veç një lirë, që varë. Tash? E kërë veri gurbetit, krejt në pri Jugoslavi. Po. Sare në Beograd, Zagreb, Rijek, ti ka përnu bile në Rijek, a gjithë se ka përnu krejt. Në gurbet, krejt. Me di? Urdan. Nuk ju thash, pëllëm tash për thëmë se nuk po dinjëri shka me vetë përpora, shka me pitë përpora, ku ka shumë shka. Ka shumë shka. Ka shumë shka, jo që harron, po mundu me pak. Une ju dëshërëj mirë se ardhje në misionin tonë, burë, juve të gjëdhve. Falbet. Ty të lidhë pak një dashamir i Kongës, i Muhabetit, ju pikë spari me vajrien, pas ta e një dashamir i traditës, i kulturës, i Kongës. Sigurisht, falbet. Pytjën do të kishëm, do t'inkuadrova dhe unë ca fjallë, në rrath parë mënyrën si se kimi i artë që ne të njihemi, si shoqëri me këto kolegët, do t'një hajri ju, zotë një zilfi ju, tahirin, e të tjera, ka vitet 1981-1983, unë kam punua ca vitet këtu si arsimtar, si mësus. A, bravo, pa, në këtë fshat, a? Po, në këtë fshat. Mirë po, para prakishtë për këtë fshat, jo që nuk kam pas një uri, se edhe unë rjetë prejardhën, jetoj në qytet të Tovës, po prejardhën e kom nga fshatat e Dërvenit. Bore, që nëltë poshtë, edhe traditat, mendoj, në lidhin shumë me malsin e sharit, pavarësisht se ne jemi të malit, dha, këtemi andej, por ca tradita i kemi parafërsisht të njëta. Dhe në këtë fshatë, kur ko marë si arsimtar, gjetat përheja në qetë shpirtërorë, të jemi në atë kuptimin, dhe shoshni vërtet shumë interesant edhe u shoshnu ma ditë e sot, do me thamë, nga të edhe të një gjithë gjemë tani. Bravo. Dhe, natyrisht, këtë fshatu në kom njëftë edhe ma herët, fshatin, si do me fshatin gjerë, me njohjen e pelivanave të gjermës. Se fshati i gjermës është... Se nuk e cilë këpër. Po, jo, unë nga e kam njoftë unë si fshat, para se të vikë të të punoj, dhe ajo më kalon mbresa se pelivanat e gjermës, kur unë kam qenë i vogël dhe është krysin e tia ime, kanë qenë pelivanat e gjermës që mund të vadi edhe sot e kësaj dite e emrin, Aslan Pelivan, që tani më është veç i ndjerë, Nebiu, Nebi Pelivani, edhe ishin edhe ca të shkupit të fike tjere, po si fmi, si kalamaj i mba mend, edhe këtë fshat e kom njëftë qisi i vogël. Më thamë, ja pa ta dëgjuhem një fshat i gjerë. Ma ndih kemi pas nga kë fshat, në fshatin tim të martuar një vajz, po nga kë fshat në fshatin tim, Laskarës. Dhe edhe sot e kësaj dite, miqasia vazhdojnë, shoshninja. Dhe si fmi, ma ndej në qytet, kom marrë pjesë edhe në përdasme që zhvilloshin malsi të sharit, temi në rrëzë po logu. Kom qenë disa herë në këtë fshat edhe para se të punoj si arsimtar. Dhe përshka këtë traditës për Livanove, kom marrë i kom ndjek, se një kod moshtre edhe unë jam marrë me sportin e mundjes në klubin sharit të tonës. Dhe i kom ndjek për Livanat për heret. Të raditën e vendë, to. Ma, si jem të pehlivonat, tash do të nëjë tregoni pak edhe emna të pehlivonat këtu që kanë qenë këtë fshatë. Ti fshatë, ja? Po, edhe të rejtë. Kisha edhe diqka une, mundet, të muam, të edhe odat. Po? Të drushat, të ceke se ishte shumë interesant edhe shumë në këndimu e ato. Se mblidheshim, unë të plot, edhe
Në fillim dhe regulli ishte qka punove sot, ku ke gjibane, kuptesh, si cilë e tregonte. Edhe tash, dëse ndo njëni ka bon t'i qka gabim, sen, a i tjetëri thonë të, kështë të bësh? Analiza. Analiz. Edhe, thoshin në pleqët, pëjt 100 vetë, puno si t'i shve. Mirë po, me analizue, nëse te pëjt disa vetë, mendimin tanë që ke pasë, në fillim e ke haru, e ke humë, mm-hmm. ke formu një koncept tjetër. Mm-hmm. Kjo në kanë dimu shumë. Po, po, oda, oda ka qenë. Edhe, pune dashmëve, ditën e djelë, se e, nuk e ndërpreva, dan drek, krushet, në shkojnë të e marën, nusën, edhe, aji zotit, aji kishë ditë parë që, thonë te, dalim në sejër tashë. E, atje dalim tash të pilivana që thate. Jo, tash do dalim, tash ceki ato, qështë e kanë qujt atë personin që e ka ullheq darsmen, edhe ka ullheq kërë në shku në më nusën, kërësh që të gjithëherën, dikush i ka ullheq. Si. A për kanë të drejta? Drejta, me rrana s'kosh. Qaush. Po që ashtë të vëtë vete. Qaush, qaush. Tash, ule, uj, që për në thonë, tu, që për e buka. Po, qashtë të vëtë. E kishtë marë homën, veçan, mas bove, me bove, nërë. Qashtë. Para berakit. Kur të shkojnë krusht, fmi, nuk mund me tërë qaushi për në shef. O. E po dush, kati, grejt. 5 vetë, dollën. E la të jo koni komandante, po. Për para flamurit, 5 vetë, ku kuqë. Dikon, para... 5 vetë, cëllë t'jë ndonë 5 vetë para flamurit? 5, ma t'mire. Kush, për shambull, qka u duftë? Që shi kanë zgjedhë? Qa u shi zgjedhë? Qa u shi zgjedhë? Para bajrakit. Para bajrakit, i thejë. Ma t'fortë. Po ma t'fortë të qysh? Po shambull zgjedhë, që ure mor shtaj që bolin, që taj, bërë, dina tje. Pse? Pse i ke cikë këta? Pse i ke caktu? Ma t'rima. Ata e mbrojnë. Për shfar do... A e në kont njët? Një loj ata apo kanë pos dalim dishkan me zë? Me mosha, dalim, normal. Jo, jo me mosha. A kështu? Jo me mosha. A kështu? Me personalitetin a. që i ka caktuaj. O duhet me konë një pareli. Sigurisht. Aj, por i ka pos altino, lo. A. Apo me lërt. E, pa altino. As kutë s'ka shku. Qa ashtu? E, dhe, e kam dit krej. I dyti? E, i dyti. A plesnë që zekhim. Kanë pos autoritet. Autoritet, e, autoritet. Autoritet, e, morë shumë e gjonë, për këto me folë di orë dhonit, dhe thonë. Pika qëkur të në thonë. Shka ka kënu qaj me marë homë rrugës të ullheqë kërës që takë, nëjë këti shka? Sirë. Ajë, fëjtë i hajtë i bura. Tjetër? Une jem përnaj, hajtë gjëmarë për këtë, a të më njerë. Po, me njëherë dytë matë mirët, që i ka në zonë matë mabë, po, që ushi bërtit ke hajnë i gjemë. Po, edhe më njëherë do kështë të pritë me. Po, e dinin ata. Kemë shkopë. Po, ahaj, ahaj, ma shalla, gjemë li, ahaj, ahaj. Pacore, shka të ke me thonë me këto mashallah djetëri? Ka dhe rëstrofa tjera. Tash, aje, nëse ashen ka të më qepë. Po? Pse e thonë të qepë? Tash, kur dilëshin krusht, ka shi. Po? Ka thoni, ka shi asë në shpijës, ku mire të nusja. Po? E, po i ban, po i ban qalat. A, qalat. Në, në, me djemë të rije, me djemë, mashallah. A u kënë e kemë një kongë e vogël tjetër? Honare, honare tjetër. Pa, pa. Tani, sëtë një jasë me kemë një tjetër. E borë një tjetër. Tjetër, pa. A u kënë e kemë qështë? Pa tjetër, pa tjetër. Bravo, bravo.
me të mbërë qëpash të dikush që ka kënu këtu ose i ka ra veglave në katon t'ju. Ja, flasurë edhe që për të pak. Ha? Vegla kanë qenë, ma herë. Ma herë, gjithë ma herë. Jo, jo, njerëz, personat që ju kanë ra veglave këtu, emnat. E që kanë kënu emnat e personat. Apo, fylli kavogi, fylli më njerë në Macedoni, që e ka për qëllë Radio Shkupi 5-5 vite vetëm në zonën e ti, ka qenë Ademi, Ljohë, Ademi. Ademi, Adem Kushi. Adem që e ka një... Saliu, po të po. Adem Saliu, vitin e flasë 4 vajet, vitin 4 vajet 5 vajet. Festival në Shkupi kanë qenë duke të... Qyshat herë. Qyshat herë, po. Po? Pastaj, ka vola ka posë Dipon, Mira, edhe familja Ljur, edhe Amazalor, edhe ato ka posë, edhe Bajera. Fyll, Gjemali, po ashtu, Hosni Gjemali, i ka rovë bjerë. Shafia, Ljuri, Fyll, i ka rovë bjerë. Kong, ka në këndu, për shumë, vetëm e Def, Gjeviti, dheri, Def, 4 vejë, 5 vejë mura, i ka rovë bjerë. Po, ti gëllëke mirë Ajdepi, ka i herë e hinke edhe fyulli. A i keni maru vegla të vetë, po? A ka maru vegla të vetë? Jo, defini e keni vëdi. A fila po. Hajris, moni me grupin, tash prezentona pak aktivitetet e juja, grupit që shquhet, këj grupi juja i sonte që dhëtë na këndon edhe dhëtë na balzon. Rapsodia e Shorit. Rapsodia e Shorit. Hajde të regon aktivitit i ju tash, ndrejtimin e pjesmarjeve t'juve. Shumë komës. A në vëlla njo, në dëtërina njo, pro këtë. Pas tranzicionet, me zdukje dhe delikti verbal, po vërja, sepse kemi kemi cenzurë, në s'ki po drejt me opësët vija. Dar ju, na para asaj, bashkëpunit me shkollën qendrorën dhe shkolla qera, Sostinja e vetë me Gjeneralizitë dhe një turë që ka patë, kemi pasë interesim shumë të matë një dhe me zhvillimi dhe poshlori burimohë këto, edhe për para. Tradicionit shkoj ma ufiqëm e njerë, unë personalisht, me një sostinjit fratit gjepsist që e kriju këna pashë, ati për një gjepë, rëgjep Gjeneralini, pjesë gjati një matëmatë, dollë, shari këndonë, sa ishte të bërë, edhe aty në polë të buë, a biti që ka bërë. Me njëherë, në atë gjasë, kryojnë shoqërinë, kulturë apetike, burimet e sharit, ku e heqë unë, plotë dhe të vite, burimet e sharit. Në atë, aty këj posë antarë, familja, e ime, afër 11, antarë, familja e këtyrë ofër 7-8, gjemori ka pak pa vojë, se ishe i vogën, e kishë në dalësë. Këtë dhe këtu prezentua në mëndirë interesante se ishte fillime dhe eukurie madhe në nuk shqin pa kështu valve, për shrapën me motiv shumë të rëndësishëm. Na zbritë valve të poshë, fillin e barju, vajzat të dahide, kështu që me njerë në atështatë ma përshpallë më të njërët në e Shkopi. Edhe shari këndonë morëm flamurin. Aferiste kush është më i miri e berë flamurin. Gjero kasër vitin dimi, po ashtu, kemi qenë prezentuës vete, nuk në shpive që gjojnë vete mërësit prezentime, me burimet e sharët, dhe në Tuz, Bartini ishte gjallë, në atëho, Shehovi, nëse e këtë gjurë. Po, po, po. Ishtë qenë shumë i qëditë që më hajë kukarë të tofë, me kërku valet originale, i ka në kërduhe, erë të mërë, shpargesi ka bo, mu më ka habitë, dhe cili në për valet, të i thamë kërë për mu. Dhe e kërë, nisë që e valën e 7, e qërë, tak, 3, tak, 9, 9 valë e kërë.
shkoj të bërë kështu, e shka pate, i lumi jo, e gjeta, qka gjeta, në që ti, kur morë mesë, a i kishtë doktoru, lue, traditën e vjetën të valën e masisë qarë. Po këtë, nuk e kishtë e po praktikisht të kështu. Kështu të kështu të juve, e tha e gjeta e gjeta. E, dhe se ishim në Drenas, në atë ko, Peshkopi dy herë, Gjiro Kostër, Tuz, edhe normal të rajdojnë. Po, zakone, si të tjera. Më interesan muë, jo mu për dhe shikuzve, e keni një veshje specifike, po? Kur dilni në skenë, një loj u gjiqi, një loj... Po, po. E keni atë veshje special sante, a keni? E, sante gazofit duke kam. Ku e kemë e burë? Nuk ka hu po oprish, po nuk me gjithë një tjetër, kur dar një skejtë. Po spoku, duhet me morë spoku simbolikisht me fokusu kamera me qëto që i një dalu edhe në për festivalin me ato. Po, po, po. E, mirë, në regullë. Qëpar kongë dhe të naknoni sonde ka kismet? Po logut, po logut, pikë loboqinë e knena. Po, e? Publikisht për të manin e ju. Po, po. Polifonin e ju. Qikotash? Edhe pak lidhje me atë qifula. Hajde. Unë në vitin 2006 në Darprejva, shkoqe objektive, me intervenim të bakhtirit, agronjagovit, rafalita, orruqit, edhe këtu flokë të rinë, duhet me vazhdu se nuk kohë që më përpon. Detyrimisht e hopa jehona e marxist. Edhe me këto ka përdua 8 vjetë, me jehonën kemi të regu rezultat të hatashëm. Një qmim, dë qmime, tre eventualisht daloj ku i një shpërbly mas mirë ti? Më i në Gjilbursa kemi marë bronzën, shpimin e bronzës. Po, një, hajde, dytën. Ashtu. Në Peshkopi jenë shpallë valtori më i mirë. Rao vetës, shoshnija ma e kompletume dhe valtori më i mirë. Në Skenderaj, morë kullën e ademjashore ditin 2011. Në Skenderaj. Në vitin 2012, morë në Tironë, për palatim. Të kurë si shtë mojë. Qashtë pak. Ja. E kom fjallë për ekipin e madhë, sa të posullë 20 vajza, 20 moshkuj. Po, po. A shikon veç grupit për Dorik. Moshkujve. Të moshkujve, në nëzalcit e mi që i kam pasë maherë, komplet për qëta. Ani, kofshin të hajën që ta. Mosha e bërë vete, ule, ta shmerën me kam bori-bore. Edhe du të me lonë trashikimtarë, edhe përse shkërështi piskenës, du të me lonë vazhdimësi. Të ketë dikush që më stashoni këtë zhonër, këtë stil, edhe këtë ond juje. Burimet e sharit, pëse e ke hek je hona sharit. Burimet e sharit bëllë bukure pas ke pasë. Burimet e sharit, kur jam tërhek unë, nga jo, dhe gjenë njerëzit qirë. Êshtë edhe eshe që jë. Êshtë edhe jo, e bravo, e po mirë. Êshtë edhe jo. E pas ke pasë në utash, të mon për aty, të mirë. Të ndërhi june. Hajde ndërhi pak. Borimet e sharit i ka zxalë ki ka që. Bravo. Mirë po, u politizuve. Po. Dhe me thonë, folklori u bom me politikë. Si, po. Hinën të partijës, njerëzit të partijës hinën në atë folklorin. Kështu që e detirun zotri Eri Ismonin të largohet nga jo grupë. Po. Edhe vazhdoj me... Jehonën. Me Jehonën. Me Jehonën. Bravo, bravo, anë pasë. Edhe kjo të njëjtë të një bon, bile ja vodhën ca konga, dë shkrimë, dë legjime, ja morë, e ka pro që të lijën, që s'ka patë, për para e në konë, to, defi e konë, ka vali, feli. Që të lijën e parë në fshatin tonë, fshatin gjemë, ka pro, heri, smoni, septe, që të lijën. E kështu që edhe këto grupe që i formoj ki, me të njëta, jenë bon, këtë pi, që të lijës hajris.
Po, kisefte ka pru që të lirë, e në instrumentin me tel kje ka pru në gjerë. Edhe sonte ka pru këtë televizionin, sefte. Sefte, po. Se, po. E vërtet? Ne, përre që këto. Tash, me të pasi jo. Këto minjoje si që pishome, do mund kretjen kontributi juje, bravo, ju lumët. Këto nuk janë, nuk janë këto, zjo këto. Qere marko 120. Hajre, pas emisionet, shikus me ju thëmë se tash shiren rada e kongve, me juve, po tash me kong prej Globoqice e Gnena, me kong të Pologut, edhe masis Sharit. Edhe njëherë falemderit një bisedë bajegi maratonike, po ja ka vletë, nështë ta kanalohë shumë gjona pa thonë. Shumë, kemi mirë po, rrështë do të tjera herë, bisedojmë, na jemi televizioni, ti je televizioni parë, ti je personi parë që ke pru televizioni parë. Qa është, qa është. Së kur qifte lije që ke pru. Edhe qifte lije. A ju ka vizitu në e televizion në herë këtu? Jo. Jo, kështu në këtë formë, jo. Jo, bravo. Balkan Food for You. Balkan Food for You, firma më e njohur shqiptare, e cila bën eksportin e produkteve vendore shqiptare në Gjermani. Tek ne gjenden vetëm produktet vendore shqiptare. Balkan Food for You me pronar Bajram Aslanaj në Ebhausen, Gjermani. Shija e mirë. Është po as të nduhet se sa shoqënia e mirë. Ndjen që po ha diçka e cila ti vez krejt receptorët. Rënqedh trupin dhe të vjen pashqyrsh. Udhëhequr nga ndjenjat forta, trasohen rrugët që bijnë magji. Takon veten me secilën prej karaktereve që të shoqënon në qetësi. Djosht mendosh për yll shëndritës. Ngjan vrullin e gjuetarit që s'pushon se kërkuar i pyet. Në ujkun që përndjek kësul kuqen që ngjason në furi. Ushqesh në mendime të flakta, flakesh në fantazi. Shije e pa rezistueshme. Vipa Chips. Qemi ishte kohë në e me me pash dhe rada. Po të në dhuje, po trajmi fjallë të rada. I ne me gjeli si loje të prizere. Se ti në loje të cërë në gore. Vë të kjo bëmë vore, bati dhe të tërës. I ju dhe zani jo, vila jetë ko zonës. Zoni në ajmali e guli. A gjithë e kamete bajram curi. Isko sova po e vis bajle që mojni. Dhe talë buratu e qaj dha vata. And all